Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në RTK. Është inauguruar parku i erës Selec Wind Park, mbi 170 milion euro janë investuar për këtë projekt, ku fuqia përgjithshme instaluar është 105 megawatt në orë. Kryeministri Albin Kurti, bashkë me ministrin e jashtme të Gjermanisë Annalena Baerbock, morën pjesë në inaugurimin e këtij parku. Ata thanë se ky është projekti më i madh i investimit në historinë e Kosovës. Në projektin e erës në Bajgor janë vendosur 27 turbina. Shefi i ekzekutivit Albin Kurti tha se kjo do të ndihmojë në prodhimin e energjisë së gjelbër dhe furnizimin e përgjithshëm me energji elektrike. Ndërsa kryediplomatja gjermane Annalena Baerbock tha se me këtë investim qytetarëve do t'ju mundësohet të kenë ajër të pastër. Three aspects strike out as significant when it comes to this investment. Tri aspekte janë të rëndësishme kur bëhet fjalë për këtë investim. I pari është diversifikimi i prodhimit të energjisë pasi prodhimi i energjisë nga ky park me erë do të mbuloj 10% të kapacitetit të instaluar të vendit tonë. I dyti është ulja e emitimeve të dioksid karbonit me 247 mijë tonë dhe i treti është se do të kontribuojë në furnizimin e përgjithshëm energji që ndihmon në plotësimin e kërkesës sonë në rritje, veçanarisht pas krizës energjetike që pasoi këtë dimër. Është projekti më i madh në historinë e Kosovës pavarur. Shumë kompani nga Gjermania kanë punuar për të shëndruar këtë në realitet. Projekti përfshin edhe investime të shteteve që së fundmi e ka njohur Kosovën dhe se këtë që ka bërë së fundmi Izraeli. Parku i erarave është dëshmia e zhvillimit të arriturës ekonomike. Ju përgëzoj atë që është bërë deri më tani. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani dhe Ministri e Punëve të Jashtme, Donika Gërvala-Shfarc, do të marrin pjesë në forumin diplomatik në Antali të Turqisë, i cili do t'i zhvilloj punimet nga 11 deri më 13 mars, ku do të marrin pjesë përfaqësues nga rreth 70 shtete. Në kuadër të këtij takimi, Osmani dhe Gërvala-Shfarc do të takohen me homologën nga disa vende të botës. Forumi diplomatik i Antalis është takimi niveli të lartë, në të cilin adresohen sfidat ndërkombëtare dhe në të cilin marrin pjesë lider shtetësh, diplomat, opinion bërës dhe akademik. Tema e këtij viti është rikodimi i diplomacisë. Emisari Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se integrimi i vendeve të Ballkanit perëndimor në BE është diçka urgjente. Ai këto deklarime i bëri pas një takimi që ka pasur me ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani. Situata aktuale gjeopolitike konfirmon urgjencën dhe rëndësinë e integrimit të plotë të Ballkanit perëndimor në BE, ka shkruar Lajçak në Twitter, ndërkaq Osmani tha se s'ka kohë për të humbur që të ndodhë integrimi në BE. Senati Amerikan ka konfirmuar nominimin e diplomatit të karierës Christopher Hill, ambasador në Serbi. Në njoftim bëhet e ditur se konfirmimi Hill në pozitën e ambasadorit u bë më 10 mars 2022. Ai është nominuar nga presidenti Joe Biden para 5 muajsh dhe do të zëvendësoj ambasadorin Anthony Godfrey. Hill ka mbajtur poste të rëndësishme në diplomacinë amerikane. Ish diplomati i pensionuar konsiderohet si negociatori vështirë dhe se këtë status e konfirmoi edhe gjatë periudhës kur ishte i dërguar special për Kosovën në negociatat e vitit 1999 në Rambouillet të Francës, i cili luajti rol kryesor në ato bisedime. Pas rritjes enorme të çmimeve, Lidhja Demokratike e Kosovës ka thirrur seancë të jashtëzakonshme të kuvendit. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Serben Gashi, ka akuzuar qeverin Kurti për paaftësinë dhe rolin pasiv, duke e bërë të papërballueshme koston e jetesës. Ai tha se me nënshkrimin e 40 deputetëve të kuvendit të Kosovës, ka thirrur seancë të jashtëzakonshme, cila pritet të mbahet më 15 mars në orën 11. Agresioni rus ndaj Ukrainës ka ndikuar në shumë tregje ndërkombëtare për shkak të disa produkteve bazike që prodhohen në Ukrainë, por edhe të lëndës së parë që importohet nga ky shtet. Në Kosovë, lufta në Ukrainë ka pasur ndikim të madh te çmimet e derivateve të naftës, vajit, miellit, transportit të udhëtarëve të tjera. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, në një intervistë në programin e mëngjesit në RTK, tha se vala e re e rritjes së çmimeve ka prekur të gjitha vendet, përfshirë edhe Kosovën. Ne vazhdimisht këto ditë kemi monitoru çmimet, po mendoj ashtë edhe në natyren time profesionale, jo vetëm për shkak të pozicionit të Odës Ekonomike, që ti përcjellë çmimet, sidomos kur ka krizat e tilla, ka qenë edhe një herë në situatë në vitin 2008, kur filloi kriza në
fillimisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pastaj u shëndrun krizë ekonomike globale, bëhesh edhe kurështar të shihesh cilat janë efektet. Na e përmendëm naftën, nafta nominalisht mund të ketë efekte deri në 130 produkte e më shumë. Po, në këtë rast nuk ishte... Edhe nuk vjen qika shpejt. Nuk ishte pra të vojë, nuk ishte diçka që nuk është, si me thonë, nuk është gjindë një sasi këta mujtë e fundit. Ne mund të shojmë importin me satar mëjor, mund të shojmë sa është importu 2-3 javët e fundit dhe letë mundemi me konstatu a ka për një me munges të tjilë, apo ishte vetëm një impuls i kombinum i frikës me spekulimin. E ndërkohë inspektorati i tregut, i cili mbrëm ka mbyllur 2 depo të operatorëve ekonomik pas rritjes drastike të çmimeve të produkteve bazë të ushqimit, po vazhdon edhe sot inspektimin. Kjo bëhet ditur nëpërmjet një komunikate për media të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, ku thuhet se gjatë aksionit janë mbyllur përkohësisht 2 depo të operatorëve ekonomik në Fush Kosovë dhe Graçanicë. Lidhur me këtë kanë reaguar zyrtarë të institucioneve të vendit, duke kërkuar nga qytetarët që të vazhdojnë raportimin e shkeljeve si dhe hetim nga Prokuroria e Shtetit. Kategorit që prekën më shumë nga rritja e çmimeve të udhëtimit do të paguajnë për gjysmë biletat e autobusit në transportin ndërurban. Kështu ka bërë të ditur zëvendës Ministri Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës Hysen Durmishi, i cili ka publikuar vendimin e marrë nga kjo ministri. Kategorit që do të kenë bileta për gjysmë më të lira e në fëmijet, studentët, invalidët e luftës, invalidët e punës dhe pensionistët. Në ditën e 16, invazionit rus mbi Ukrainën janë sulmuar për herë të parë me raketa 3 qytete. Sulmët i ka konfirmuar dhe Ministria Ruse e Mbrojtjes. Sipas disa raporteve, mëngjesin e sotëm dy qytete Lutsk dhe Dnipro janë sulmuar për herë të parë nga forcat ruse. Shërbimet emergjente të Ukrainës kanë raportuar për një viktim në qarkun Dnipro-Novokadocki. Televizioni Ukrainas dhe portalet kanë raportuar për shpërthime në qytetin Lutsk që ndodhët në veri perendim të Ukrainës, si dhe Dnipro që ndodhët për skajlumit Dnjepër dhe është një fortifikat në Ukrainën qëndrore. Mësot së është sulmuar një aeroport dhe një fabrik, kur i paron disa lojet të aeroplanëve luftarak. Kryebashkiaku i Lutskit ka njoftuar se të gjithë banorët janë për strehimore dhe ka kërkuar nga banorët që të mos publikojnë fotografi, video dhe adresa. Які були готові виконати цю місію. Presidenti Zelenski në një fjalim natën vonë ka hedhur poshtë pretendimet e Rusisë se Ukraina po zhvillon armë kimike, derisa Shtetet e Bashkuara i kanë quajtur këto pretendime qesharake dhe se po bëhen për të justifikuar përdorimin e mundshëm të Rusisë të armëve të ngjashme kundër Ukrainës. E presidenti rus Vladimir Putin në anën tjetër po mbështet planet për të dërguar luftëtar vullnetar për të ndihmuar forcat e mbështetura nga Rusia në Ukrainë. Në zhvillim e tjera, zëvendës presidentja Shteteve të Bashkuara Kamala Harris është takuar me trupat amerikane në Poloni për para se të nisët për në Rumani. Harris do të takot me presidentin rumun Klaus Iohannis dhe do të kthehet në Washington në mbrëmje. Vizita e Harris tregon për kushtimin e SBA ndaj të gjitha vendeve në krahun lindor të NATO-s. Ndërsa ishte në Varshava, ajo njoftoi se SBA kishte dorëzuar raketa Patriot në Poloni dhe i ofroi presidentit Andrzej Duda ndihmë humanitare për qindra mijëra refugjat ukrainas që kanë bërritur në vend. Në Rumani, SBA ka vendosur 1000 trupa dhe ka premtuar gjithashtu mbështetje për vendin për të akomoduar rritjen e papritur të refugjatëve. Në anën tjetër është e qartë se përgjatë viteve të fundit Rusia ka tentuar të rrisindikimin e saj në Ballkan duke përdorur Serbinë. Në këtë situatë, Gjemi Shia ish zëdhënës i NATO-s dhe ish zyrtari lartë të kësaj aliance, tha se është shumë mirë që Kosova ka zgjedhur rrugën tjetër atë perëndimore duke vendosur sankcione. Rusia dhe duke përkrahur Ukrainën, ndjekim pjesë të kësaj interviste të cilën të plot mund të ndiqni sonte në orën 20:40 minuta në RTK1. Duke qenë që po flasim për konfliktin për te kufive, jeni shumë i njoftuar me zhvillimet në Ballkan. Shini ndonjë mundësi për ndonjë tronditje të sigurisë në rajonin ton? Është e qartë, e dim shumë qartë që Rusia ka bërë përpjekje për të rritur ndikimin e vetë në rajon. Në vitet e fundit e kemi parë këtë në bashkëpunimin e afërt mes Rusisë dhe Serbisë. Pastaj me Vučićin që tashmë ka zgjedhjet në fillim të prillit.
A ei ka refuzuar që të implementoj ato sanksionet e BE-s ndaj Rusis, edhe pse Serbia dëshiron të bashkohet BE-s. Unë do thosha që nëse dëshiron të bashkohesh BE-s, duhet fillosh të veprosh si një shtet evropian, si vend evropian, dhe të shfaqësh solidaritetin me partnerët evropian. Përndryshe, është shumë mirë Kosovë, që Kosova ka vendosur të vërë sanksione ndaj Rusis dhe të përcjellë këtë linjë evropiane. Kemi parë ndikimin e Rusis edhe tek Milorad Dodiku në Republika Srpska. Normalisht kemi probleme në Bosnjë, në organizimin e zgjedhjeve atje e kështu me radhë. Pra, duhet të jemi të kujdesshëm, nuk shoh për hapje të konfliktit në Ballkanin Perëndimor, por duhet jemi të kujdesshëm në kuptimin e përpjekjeve ruse për të reaguar ndaj sanksioneve ndërkombëtare. Pra, mund të përpiqet të ta destabilizoj rajonin. Dhe mu për këtë e mirë pres faktin që dje në Prishtinë e patët edhe ministrin e jashtëm gjermane që është po shkon në vizitë të Ballkanit, pra që BE-ja po ngrit praninë vetë në Ballkanin Perëndimor. Kështu që është gjë e mirë tashmë që po ballafaqohemi me ndikimin rus në rajon. Në paralajë një arun të Zagrebit, ka një objekt i pa identifikuar që duke të jetë pjesë e motorit të ndonjë fluturake. Ka reaguar kryeministri kroat Andrej Plenković duke ju thënë mediave në Paris se mjeti i pa identifikuar është dron ushtarak rus, por nuk dihet nëse është përdorur nga Rusia apo Ukraina. Në anën tjetër, presidenti Kroacis Zoran Milanović ka thënë se ky është një incident serios dhe se po hetohet, por nuk mendojmë se është kërcënim kundër Kroacisë. Mbrëm rrëth mesnatës në lagjën Jarun të Zagrebit ka rënë një objekt i panjohur nga qieli duke shkaktuar zhurmë dhe duke shqetsuar banorët për rrëth. Si pasoj e rënjës e këti objekti, që thuet të jetë pjesë e motorit të ndënjë fluturake e papilot, është krijuar një krater i gjerë rrëth 3 metra, dërsa i thel 1 metr dhe janë dëmtuar disa vetura. Fatmirësisht nuk ka të lënduar e as viktima. Dëshmitarët thonë se pas rënjës e objektit kanë nuhatur aromë kutërbuese, si kur të jetë e amonjakut apo gazit. Në vendin e ngjarjes janë parë edhe dy parashut, në njërin nga të cilët ka mbetur i varur një objekt. Në vendin e ngjarjes ka dalë edhe kryebashkiaku i Zagrebit, Tomislav Tomašević, i cili ka treguar se ka biseduar dhe ka shkëmbyer informata edhe me kryeministrin Andrej Plenković. Derisa luftimet dhe bombardimet ruse në shumë qytete Ukraina se po vazhdojnë, shumë civil po mundohen të gjenjë strehim në për stacionet të metrove. Në një stacion metroje në Harkiv janë strehuar një numër civilësh, disa prej të cilëve janë aty për mbi një javë. Civilët Ukrainas po vazhdojnë të strehohen nga bombardimet ruse në një stacion metroje në qytetin lindor të Ukrainës, Harkiv. Nastja, një vajzë e re, së murë që ka qëndruar aty që nga java e kaluar, thotë se gjoja parë që dëshiron të bëj kur të përfundoj lufta, është të shkoj në shtëpi dhe të ketë një gjumë të mirë. Unë kam frikë për shtëpin time, për shtëpin e miqëve të mi, jam shumë e friksuar për të gjithë vendin dhe friksuar për vetën time, sigurisht, thotë Nastja. Ajo gjithashtu thotë se është një virus i cili po qarkullon dhe se ajo ndihet e lodhur dhe e sëmur. E Valentinja, një grua e moshuar aty pran, kujtoj momentin kur ndërtesa e saj e banimit u godit nga granatimet. Shpërthimi ishte aq i fuqishëm sa që ndriçoi banesën tonë edhe në përperde. Ai goditi katët 7 dhe 8, jo 6 dhe 7. Mund të shihja panelet e murit që po bini brenda dhe po vinte tymi, thot Valentinja. Forcat ruse kanë bombarduar zonat e banuara të qytetit 89 herë brenda një dite, por nuk ka asnjë rrezik për civilët, pasi u godit një institut që përmban një laborator bërthamor, ka thënë guvernatori lokal të premten. E Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët tha se mbi 2 milionë gjysmë njerëz janë larguar nga Ukraina që nga fillimi i luftës, pasi luftimet u intensifikuan pas pushtimit rus, të cilin Moska e quan një operacion special. Ndërko kryeministri Shqipërisë Edi Rama tha se nëse Shqipëria nuk do të ishte pjesë e NATO-s, do të ishte prej lehtë për këdo, por tani askush nuk mund t'i bëjë gjë. Ne do t'jemi 100% në dispozicion për çdo ndihmë
Nëse do të shohim që problematika e furnizimit do të agravohet, dhe ju do të jeni 100% dispozicion, jo për të na ndihmuar ne, por për të qenë në lartësinë e kësaj sfide. Kjo është një situatë e jashtëzakonshme. Mungojnë bombat, lavdi Zotit, mungojnë shkatrimet, mungojnë dhimbjet e tmerrshme të plagëve fizike të luftës. Pjesa tjetër është pasojë e kësaj lufte, dhe këtë pasojë do përballojmë duke qenë vetëdijshëm dhe duke dhënë shëmbullin. Siç po e jep qeveria, që ka marrë përsi për diçka që asnjë lloj llogarie racionale në kohë të zakonshme nuk e pranon. Komisioni për legjislacion dhe mandati i Kosovës dhe i Shqipërisë kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi. Kryetari i këtij komisioni, Adnan Rustemi, deklaroi se ky bashkëpunim do të intensifikohet edhe në fusha të tjera, ndërkaq kryetaria e komisionit për çështje ligjore, Klotilla Pushka, tha se me këtë marrëveshje i konkretizojnë të gjitha diskutimet që lidhin çështjen e marrëveshjeve në të dyja anët e kufirit. Delegacioni i Shqipërisë ka takuar edhe kryetarin e kuvendit, Glauko Njufca, i cili tha se po të mos ishte Shqipëria, nuk do të kishte pavarësin as Kosova, prandaj si pas ti ata janë që të kryojnë sa më shumë institucionet të përbashkëta. Kosova e Danimarka pritet në muajin maj të nënshkruajnë marrëveshjen për vendosjen e 300 të burgosurve nga Danimarka në burgun e Gjilanit. Ministri i Drejtësisë Albolina Haxhiu dhe homologu i saj danez Nik Hakerap thënë se kjo marrëveshje do të thelloj bashkëpunimin dhe marrëdhëniet mes dy vendeve. Ndërko ministri danez ka premtuar se pas kësaj marrëveshje, Danimarka do të jetë më e zëshme në çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën. Marrëveshjet me shtetet serioze e mike i kontribuojnë zhvillimit dhe avancimit të institucioneve tona dhe ngritin në nivel më të lartë funksionimin e mirëfillt të tyre. Ky akt do të forcoj bashkëpunimin me mbretrinë e Danimarkës, do të dëshmoj se Republika e Kosovës është një partner serios në botën demokratike dhe se do t'i përgjigjet çdo herë aleatëve dhe miqve ndërkombëtar për herë, po ashtu duke qenë konform edhe me interesat e Republikës së Kosovës dhe qytetarëve tanë. Ne kemi kontaktuar Kosovën sepse kemi raporte të gjata me ta dhe kemi qenë ndër vendet e para që e kemi njohur Kosovën. Ndihemi me rehat me Kosovën. Ishte natyrshme ta fuqizojmë bashkëpunimin ton. Mendoj që një marrëveshje e tillë do të na mundsojë të jemi më të zëshëm sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën. Është e rëndësishme të shohim zotimin e madh të Kosovës drejt antarësimit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka pritur sot në takim ministrin e drejtësisë të Danimarkës, Nik Hakerap. Ai ka kërkuar nga Hakerap që Danimarka të mbështesë Kosovën në proceset integruese për liberalizimin e vizave si dhe antarësimin në NATO, BE dhe organizatat të tjera ndërkombëtare. Palët u dakorduan që të thellojnë bashkëpunimin e që mbështetja ndaj Kosovës të vazhdoj edhe në të ardhmen. Këshilli Prokurorial i Kosovës ka reaguar pasi Ministria e Drejtësisë ka proceduar në qeverinë e Kosovës projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, e ku me ligjin e ri parashihen një sër ndryshimesh në KPK. Përmes një komunikate për media, KPK vlerëson se ky veprim i Ministrisë së Drejtësisë cenon pavarësinë e Këshillit Prokurorial. KPK njofton opinionin publik se Ministria e Drejtësisë ka proceduar në qeveri projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës pa e marr opinionin zyrtar të Komisionit të Venecias, i cili në webfaqen zyrtare të tij ka njoftuar se më 18 dhe 19 mars 2022 do të mbajë seancë për trajtimin e kësaj çështjeje. Gjykata e apelit e ka vërtetuar dënimin me burgim prej 3 vjet e 5 muaj të shqiptuar nga gjykata themelore në Prishtinë ndaj Skënder Krasniqit. Për vrasjen e djalit të tij nga pakujdesia, tani të djerit Albert Krasniqi më 27 janar të vitit të kaluar. Gjykata e apelit gjeti se ankesa e mbrojtësit nuk është e bazuar dhe se nuk qëndrojnë pretendimet e palës mbrojtësje për shkelje të ligjit penal, pasi që gjykata e shkallës së parë nuk e ka shkelur ligjin penal në dëm të Skënder Krasniqit. Bordi i Radio Televizionit të Kosovës ka bërë thirrje për zgjedhjen antarëve të grupit këshillues të publikut, tre nga komuniteti shqiptar, një nga ai serb dhe një nga komunitetet e tjera jo shumicë. Ndërkohë komisioni ad hoc ka shqyrtuar listën e kandidatëve për serb për antar të bordit të RTK-s,
ku për këtë pozit kanë aplikuar 8 kandidat. Komisioni vendosi që kandidati Ljubomir Stojankovic që t'i kompletoj dëshmit e kualifikimit në mënyrë që të jetë pjesë e konkurset. Kalim të informacionet e fundit nga pandemia COVID-19 në vendin tone, ku si pas Ministrisë të Shëndetësisë dhe të Dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, nga 1021 testime brenda 24 orë të fundit, 47 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin në COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes. Gjithashtu sot janë shëruar 61 qytetarë. Në total, numri rasteve aktive është 797, ndërkaq në 24 orë të fundit janë dhënë 356 doza të vaksinës kundër COVID-19. Ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet e tjera të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Dira të Ermiru Pafshim.